COVID-19, emigracioni dhe rënjet e lindjeve kanë tkurur popullsinë në vend dhe kanë çuar në nivelet më të ulta që prej vitit 1982. Në një janarin e vitit 2021, Shqipëria rezulton të ketë 2.829.741 banor, ose rreth 16.000 persona më pak se në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Instituti I Statistikave ka publikuar të dhënat për popullsinë, u vihet në dukje se në vitin 2020, numri I vdekjeve u rrit me 25.8% dhe ai I lindjeve ra me 1.7% në krahasim me vitin 2019. Shtesa natyrore zbriti në nivelin më të ulët historik, 470 lindje më shumë se vdekje. Tirana dhe Durrësi ishin qarqet e vetme që shënuan rritje të popullsisë, ndërsa Gjirokastra, Berati dhe Dibra regjistruan uljen më të madhe. Kufit u mbyllën për shkak të pandemisë, por ata që emigruan jashtë vendit nuk munguan. 23.854 persona, sipas Institutit të Statistikave, u larguan nga Shqipëria vitin që lam pas, por ndërkohë që tkurret, popullsia në vendin tonë vijon dhe plakjen. Nëse më 1 janar të vitit 2020, mosha mesatare ishte 37.2 vjeç, janarin e këtij viti, ajo u rrit në 37.6 vjeç.